për momentin gjinda në Qytetin e Zvicrës, ku krejt njerëz pishë ulën na për tërë ora, na për ulëse, të hunger book. Njerëz pa pi kompleksit, të shkon kjo në Prishtinë? Po, si familje, shumë e pasur, shumë e shëndosh, agjës burit, edhe shoki ti, e të ratun burin tem, 200.000 franga, 150.000 flitet për to. 150.000 franga jo kanë morë. Po ja kalon nipit vetë, e ka shi me një fjallë nipin e vetë në Bele, e ka shi edhe në Borgë. Me darë zote ma qufa plak e zvicrank edhe me medalë qëtë me to. Për shëndetje mi stemi dhe shikus të shqiptar që krejt nga në Arlindi. Për momentin gjinda në Qytet Zvicrës. Jo morë Qytet Zvicrës edhe jo morë këtu bashkë në qender edhe ku jo kom gjitë bashkë kohën e pauzës, ku krejt njerës pisho ullu na për tërto ora, na për ullëse, të hunger book. Njerës pa pi kompleksit, të shkon kjo në Prishtinë, nuk e di a kish mujt me ndodhë shtët me dollë njerës me hunger na për porqe, jo më pashve bashkë në qender, na për tërto ora, na për ullëse, të hunger e të pi, e ta shem të shku me... Una? Una kësha hunger, a? Qështë kësha hunger, mëne? Po kur rë njeri unë, mëne... Gjithë qysh hanë, në Prishtinë, edhe ato në mitë disëshisht, isha ullë kom kërë që kësha hunger. Unë e për raj, a? Unë e për raj. Ta është që më të doshë me shku me lypë një shqiptar, edhe me këshyra amë, sot të hongre dhaj bukë rasisht që të nga përqushë. Kështë që hadenim e një vencëre. Këtu që ka në kejtë dëbordë spinoli, se këta kejtë Gjermanin, sigur. A që ka me t'liu, sot nga përqërej, mërë kamerman. I mjerë ti. Ndokët ma jetë kërë kem të hecë, e poshë një, ndokët ke shqiptar, se kejtë ishtë bau shtilës. Ty është kërë ke të full Gjermanisht, theksi. O da leke që shqiptar është, na shqiptar të dalim kilometra, po den. Po përmendin që të së ma selektën së unë jasë një shqiptar. Kuku sa shu, ta o zëtë zëtë e herë e buftë. Para me ndo, të shikon këto në Kosovë. Dy ditë s'kesh në nejtë. Kështë po për vitëri, këto të ubjek, që është se o mas mirë. Halo. Më fulli, pa shanë në nënë. A ka shqiptar më ne? Albanish? O, ndesht të zotin ata kaj me një shqiptare, përshëndetje. Përshëndetje. Si jesi po kalon? Mirë pa im dirt. Ju si kaloni? Mirë ka dash zotin. Qka po të në Qytet Zvicrës? Mirë jo, nga kini ardhë nga Kosovë? Na e në ardhë për Kosovës po. Jena me djumë i shqiptarë që kretë, jema Alin Kahrimoni gazetarë. A ne, shumë. Ti për cilë vjen për Kosovës? Pejes. Ti pejes. A, pejong. Qishje? Mirë pa im dirt. Qishje të kalu në Qyre? Mirë shumë mirë. Mirë? Mirë pa ndirë, tuk natë që më bukur kuha mirë. Kuha mirë? Të nga detet, se në pjotëm detet se liqen që grasë madhë kur njëtë këm po. Apo më tregon në kështët, qysh është jeta në Gorbet, në Zvicër për shembol. Te, qysh e ki jetë në Zvicër, tregon? One jetën qysh e kam mirë, po edhe me një histori shumë të prekur, apo mirë edhe qysh me thonë. Herë mirë, herë keqë. Po, qashtë. Vë më dragonë, kur ka qenë momenti maj mirë i jetës tonë? Momenti maj mirë, po. Momenti jetës sem, kur maj mirë i është në Gërbet. Mas pari si kam 3.000. Okej. Jam në unë 3.000-ve. Okej, ti rujtë zotin. Falim derit, kam një punë, që kjo jetëa jem, tani... është një histori e gjatë. Qatë histori ka lëzëma? Që ka është punë është sa historisë? Po... Qysh me thonë, une jam normal, vip nga Gjermania, jam orë këto, me familjen time, edhe ka ndodh një rast qatë si më ka prek njëtën tem, për dy persona, muj me thonë, si kanë bu domë njëtën tem, familjen tem. Dy personat kanë bu domë ty njëtën tonën, familjen tonë? Po, familjen tem. Se ata kanë prej në besë në familje, dhe me thonë njënë personat familjes, një është shumë i ofër, e një është pak maj larkë, po dhe i rrethi familjes. Rrethi familjes. Qëtë kanë bua ata të regon? Ata... Qëtë kanë prish me familje të regon? Mu me më prish, se më kanë prish, po ata vetëm kanë bu domë, se... Qëfar domit kanë bu? Damë mu i me thonë, burin tem e kanë marë, e kanë përdorë, këna ardhë si familje e pasër, unë e burin me 3.000, këna ardhë pe Gjermanis, këna ardhë këtu në Zvicër. Si familje e pasër? Po, si familje shumë e pasër, shumë e shëndosh, e lumëtor, këna qenë me punë, me biznis, këna e gjithmonë mirë, po tani për fatë keqë, pe agjës burit edhe shoki ti, ata ja kanë impunu me ardhë në këtë qëtë Zvicër, kurse na jina kunë në Gjermani, jina kunë shumë mirë, jina kunë të lumëtor, tani këna ardhë këto, u do këse e të se mirë, ata ja impunu në burit tem, me ardhë në këtu në këtë qëtë, se na ju ndimoj, na ju përkrami, me marë punë, tani ata për fatë keqë, e të ratu në burin tem, na prejnë besë, se agja i burit, do me thonë e kanë qëtin më borkë,
Se ata e kanë shtin rrugën e keqe, kurse burri jam normal së shkon ai person, po shoki mi zburrit, ai ka bo dallavere, do të thonë si thojnë ana shqiptarët. E ka qit, do të thonë i ka thonë unë t'japi punë, unë tregoj çu zhbohet këto se ky burri nuk e ka ditë frangjisht në fakt, se na janë kanton Friburgut. Edhe tani aty ka thonë unë t'i bëj dokumentat, e kanë pas zyrën bashk, ai ka thonë unë t'jepi ty punë me heci me biznes, e ai në tjetër non ka shku edhe e ka tregu në polici se nuk e ka ditë burre, tash s'po du me mbrojt, po për e flasë shka është drejtësia, e ka prej në besë me një fjallë me thonë, se unë e ty të ndimoj t'jepi në punë, e kënenaj, ai i ka bua ti dokumenta falcë, burrit tanë. Po, burrit tanë ja ka bua tanat, se ai do me thonë o mirë me gju frangjisht, e ka ditë edhe kontabilisin, që shqitoj në Shqip, e kanë posë edhe birovisin, ata ja kanë bua krejt, edhe burrit jam i ka besu në atë aspekt, se është ogja, shoki ogjës burrit, është, edhe ai ja kalon krejt dokumentat në besim, edhe ata kanë orë të nakë, nakë në shkute ata, tani dhe i kanë orë në atë një moment, kur ai e ka qu me bu, do me thonë, gjona shka so duft, burri jam si ka bu normal, po i ka bu shumë. Do me thonë, ka lujt me sigurime, kanë prekin sigurime shoki, mitës burrit, këto se 30 vjetë si janë. Do thonë, ju kanë morë dhe pore? Po, ata kanë morë pore në shtetë, edhe këne i ka shkuaj në policie, ka paracit. Sa pore ja u kanë morë? I ka morë 200.000 franga, 150.000 flitet për to. 150.000 franga ja u kanë morë? Ata i kanë marë edhe ja kanë lonë, do me thonë burët ja kanë lonë, se a i ka marë e ka prekë shtetë, edhe ka shku tani ajnë polici, tani burëja më kënë. E burët, tash e burën a i kinë burgë, apo do ki burët? Jo, është dalë për i burët. Dalë për i burët? Po, është dalë. Që që bezotit, që bezotit. Falim dirë. Ja u kanë marë 150.000 euro? Po, i kanë marë ata kanë prekë në shtetë, e ata i kanë qitë burën të me kanë përdorë. Më thonë, ata i kanë marë burën të kanë shtinë burgë? Po, ata e kanë shtinë burgë. Kësë i ka marë burët? Burë jam s'ka marë kur gjohet. Ata ja kanë bo dokumentat, ata kanë në nëshkru për burën tem, ata kriti kanë marë. Edhe burë jam është hinë borgë, se ka ditë se shka kanë bo ata. Edhe ka menu se e ka pej dikuj tjetër. Do me thonë burë jam përbol me do njërë se si kanë bo kur gjohet, më fakt. Kurse ata jënë kënë personat se ja kanë mojtë. Kontabilisin, ja kanë mojtë dokumentat, ata ja kanë bo burë tem. Shokimic edhe migja. Sot se mund ka thirë në shpinë e vetë, në Zvicër, është baba i 5.000, është moshën e babës tem, e aji do me thonë më ka thirë mund shpinë e vetë, kurse shokin e vetë, në 2016 e ka qumë policie, mund ka thirë në shpinë e vetë, më ka bo mu para gjykime, se i ka thonë, do me thonë burit tem, kjo ka me t'i thirë policin, kjo ka me qëtinë borgë, kurse në fakt, shokin e vetë vishë e kishë qumë polici, aji ka shku, ju ka thonë policive, se kjo është, ka bon dokumenta falcë, kjo polun me sigurime, në fakt, o Goshi, mu i me thonë edhe emrin, migja i burit nishti, a i njeve në ka thirë në shpinë e ti, mu në ka para gjiku, për me mlu tash, qka kanë bua ta, edhe pas si kanë duhet kjo, nishti e kanë qu shtetin Zvisran, ka thonë se jom hinë penzion, fakt nuk është hinë penzion, po a e kanë qu shtetin për mësë me kap që ato qka ka bo aj. Ditë më ardhën e sot, me dalë publikisht mja u fola ty në, mja u qitë se ata qka kanë bo, në kanë prejk neve. Dhe me thonë kanë prejnë besë, njipin me shtinë burgë. Ku është kjo gjo? Me ta këtëru, me thonë hajde ti në shtetë Zvicër, pe Gjermana hajde se one e kam shokin, edhe ty aji tje punë, tje ofertë, me heci me punë për poran, e burë jam i ka besu se 30 vjetë shoki, edhe mi gjata e në kun shokin ngosh, ta shna kena ardhë, si matëri, ju kena besu aty në edhe burë jam ashtu ju ka besu. Faleminderit. S'ka gjë. Faleminderit shumë. Respekt për të mirë kalosë më bukur. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tokton kalojë mirë, respekt. Dy shqiptarë me neve morën. Si përpara, s'ka ka Zvicra, veç ka kalo më mirë se përpara. Hajde vazhdojna. Sa të mirë, sa të lumtur. Me dorë zotë më çuva plakë zvicron, edhe në medalj çtë me to. O ju bof mirë. Qështu të be, kështu të gjermanisht i bof mirë? Gut apetit!